Të të dielën mbushën 24 vite nga tërheqja e forcave kriminale ushtarake dhe para ushtarake serbe nga Kosova, duke shënuar kështu fundin e pushtimit serb. Ushtria serbe u dorëzua për shkak të presionit të ushtrisë qelërimtare të Kosovës në tokë dhe bombardimeve të NATO-s, duke u detyruar të nënshkruajë marrëveshjen e kapitullimit më 9 qershor 1999 në Kumanov. Marrëveshja u firmos nga Mikael Jackson, komandanti i parë i KFOR-it në Kosovë dhe i shefi i shtabit të armatës së Serbisë, generali Nebojša Pavković, i akuzuar i Hagës për krime lufte dhe gjenocid në Kosovë. Në marrëveshje parashikohej që nga Kosova të largohen të gjithë personat dhe organizatat me aftësi ushtarake, duke përfshirë armatën e rregullt dhe forcat e marinës, civilët e armatosur, paramilitarët, forcat ajrore, garda kombëtare, policia kufitare, rezervistët, policia ushtarake, shërbimet informative, policia lokale, speciale, antiterroriste e të tjerë. Marrëveshja përcaktonte një zonë sigurie ajrore prej 25 kilometrash përtej kufirit Kosovës, ndërsa caktonte edhe një zonë prej 5 kilometrash përtej kufirit, ku nuk lejohej vendosja e armatimeve të rënda dhe ushtrisë përveç trupave kufitare. Sulmet e NATO-s mbi Serbi vazhduan për 78 ditë dhe u ndalën më 10 qershor, pasi komandanti suprem i NATO-s, generali Wesley Clark, i raportoi Këshillit të Atlantikut Verior se sulmet ajrore kishin detyruar pushtuesin serb të fillonte tërheqjen e plotë të forcave nga Kosova. Me hyrjen e NATO-s në Kosovë nisi edhe vendosja e misionit të përkohshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara UNMIK, që administroi vendin deri në shpalljen e pavarësisë më 17 shkurt 2008.